zgledje, on jem zelat sami, jem mësues i edukatës fizike, kemi fillu që 5 muj me shkollën e notit, të në pëshinën Onyx, ku i kemi kushtet jashtë zakonisht të mira. Profesor, ka lindi ideja që ta filloni një kurs për në? Ideja është e kajashme, duke i pas mundësit dhe kushtet që i kemi, mirë po, deri në momentin që arritëm një marrëveshje me pronarin, i cili pa asnjë dyshim na ofroi mundësi, cilën e falenderojmë për mundësinë e vonë dhe nevoja që ta kemi një shkollë të mëotit është e kahershme. Në po qëllimi jon final është që krahas shkollës më vonë ta formojmë edhe një klub në botë të cilë kishme qenë për herë të parë të nista. Jam profesori Horat Metaj, profesori edukatës fizike dhe një ashtu edhe struktori i notit këtë me boni. Profesor, nga lindi ideja që të formoni një kurs të notit? Ideja ka qenë e ka mëshme me profesorin Gjevat Samaj dhe dytë kemi imi të interesuar që të filloj me kursin e notit edhe me herët. Me herët kemi pasur edhe një kurs 15 ditor me nxënësit e shkollave fillore në Istog, 11 shkolla, kemi pasur një kurs që kemi mbajtur me profesorin Gjevat Samaj. Ka qenë mjaft i suksesshëm, jenë mjoftuar nxënësit me notin, stilet e notit e kështu në radhë. Profesor, të mirat e notit që i përfitojnë, të mirat shëndetësore një nxënës apo një fëmijë? Po një nxënës, për shembull një fëmijë ka shumë dobi të mëdha prej notit, ndikon në formimin e trupit, sistemin muskulatorës, ndikon mirë në sistemin kardiovaskular të zemrës, sistemin respirator të frymarrjes, ka dobi të mëdha noti te fëmijët. Kushtet këtu për këtë kurs, sa janë kushtet e mira? Kushtet janë jashtëzakonisht e mira, kjo pishin i plëcon gjitha kushtet që të mbahet kursi i notit. Është gjatësia e kësaj pishinës është 25 metra, i plëcon gjitha kushtet që të mbahet një stërvitje e notit. Sa është numri i të antarësuarve tani në këtë klub? Numri i antarësuar, me herët ne kemi filluar me profin Gjevat me 2-3 nxënës, tash është rritur numri, është dikon afër 20, tonë është mirë duke shkuar. A keni mundësi që të pranoni edhe më shumë të interesuar, apo mundësia ju është? Po interesuar, mund të ndajmë edhe në grupe, 10-15. Muhammed Zim, Muhammed. Muhammed, qësh buka lënë këtu në kurs të notit? Shumë mirë. A ki fillu mi ka për gjona të ku për notë? Po, mirë. Ti si quesh? Djarë. Djarë kushit? Djarë shokët. Qësh buka lënë këtu në klub notit? Mirë. A po të mësojnë profesorat mirë me notu? Po. E ti a po në prezentuash? Po, një më kalë prina më shkollaj. E që sa keni fillu kursin e notit? Unë e kom fillu që 5 muj. A i ke mësu gjitha ato gjona që ti ke mësu profesora? Po. A ki të zërshme me notu pishin vetën? Jo, nuk është vëllem. E ti kusë të ranë që sa ke fillu kursin e notit? Unë e kom fillu që 4 muj. A të ki pështirë? Në fillem, kom pas pak zërë, po të ashtë jam ambientu. A përna prezentohesh? Po, jam Anuar Shokrit. E, sa e i knoshën deri me ato që e ki mësu deri me tani? Unë jam shumë i knoshën, me nukët që i ka mësu deri me tani. A menon që mund është me arrit ma shumë, a ta merë mendja që mund është me murë pjesë në e olimpiadë? Po, me ndojë.
Faleminderit. E ti apo na prezantuash? Një mendje shkavosha. Cila është teknika jote e preferuar e notit? Teknika jam e preferuar e notit është të lirë. Faleminderit. Kush ju përkoi në fillim të këtij aktiviteti? Fillim të aktivitetit na ka përkrah pronari i Pishimes Sonix, zotëri Gjerdet Shoshi. Profesor, e mosha e preferuar që të fillojnë me natë, për cilës mosh është e preferuar? Mosha ma e mirë është të fillohet që nga mosha 5 ose 6 vjeqare. Mirë për na, në varsisht prej pishine, moshat jenë edhe ma të hershme. Fëmijë të fillojnë me natë që nga mosha 3 dhe 4 vjeqare. E sa herë një javë preferohet që të mirët me këtë sport? E dëshirueshme është për çdo ditë të mirët njeriu me natë. Mirë po, optimale kish me qenë një 3 herë në javë. 3 herë në javë. Çfarë moshë e keni ju në nxënës tani, profesor? Na kemi në nxënës që nga mosha 6 vjeçare deri me 24 vjet një rritje. Po, profesor, nëse ka për shembull të interesuara femra apo gra që të mirën me natë, A keni ndonjë... Po e kemi në dispozicion edhe profesoreshën e kulturës fizike, e cila është në gjendje që t'ju ndihmon pa asnjë problem femrave të interesuara që të mirën me sportin e notit. Do më tha, jo këtu i keni gjitha kushtet, vetëm i fteni njerëz në orë. Gjitha kushtet, vetëm me pas interesim. Drejtën me thonë, kemi prit interesim më të madhë, sepse ka numër të madhë në zonësave në komunën tonë. Mirë po ja, kjo është përgjegja, këto e mundësi dhe kjo është ajo. Nxënësat që keni aktualisht, a janë vetëm nga komuna i Stogut, apo janë edhe nga komuna tjera? Janë vetëm nga komuna i Stogut, nuk kemi, jemi mundu që të bëjmë ftesë edhe në komunën e Pesë, mirë po, deri me tani nuk kemi ndonjë përgjegje nga ona e nxënësve. Profesor, faleminderit. Faleminderit edhe për ju.